Kjo e mërkurë është shoqëruar me radhë të gjata pranë pikës kufitare të Muriçanit, veçanërisht në dalje. Duket se rikthimi i emigrantëve pas festave në vendet ku jetojnë dhe punojnë vjen ende. Sipas të dhënave, në 72 orët e fundit nga kjo pikë kufitare kanë lënë vendin tonë rreth 3000 shtetas shqiptar dhe 3500 shtetas të huaj, ndërsa kanë hyrë 1900 shtetas shqiptar dhe 2613 shtetas të huaj. Për të shmangur radhët e zgjatura, pala shqiptare ka punuar me 3 sportele në dalje dhe 2 në hyrje, duke aplikuar edhe procedurat e përshpejtuara. Shtetas nga Kosova, por edhe emigrantë që kthehen pas pushimeve janë pjesa më e madhe e udhëtarëve. Pika e përbashkët e kalimit kufitar Muriçan Sukobin vazhdon të funksionojë me 2 pika kontrolli, si nga pala shqiptare ashtu edhe nga pala malazeze, ndërsa të përbashkët kanë vetëm godinën. Numri më i lartë i daljeve pas festave të fundvitit u regjistrua gjatë datave 3-4, si dhe në fundjavën që lan pas. Por siç duket ka patur edhe nga ata emigrantë të cilët kanë pritur thuajse mesin e janarit për të rikthyer, duke sjellë radh pranë kësaj pike kufitare.